Să te ciuși mângea și șase. E pac mai pozitiv. Nu? Și avem o... Știe. Cum si tona sănăt mi-a plițuat, i cam plițuat me ket, pa sot dhe këtë o prind, thuj, nej, më si ublej thmive jokne, o së një por trinir, o së një por këpuqa, se unë i ablej këtu që ja ku mblej, ka dhën kamir, si, rënësht. Përshëndetje. Përshëndetje, ju. Ka doshi lumizot. Kamet me thonë mirë, se shumë mirë. Mirë është. Pre një fshoti së adëllë, u më të Lipjanit, po për moment një më ngërbet. Për moment një ngërbet? Po. Cëtë dhe një ngërbet? Belgjikë. Belgjikë. Qësa vite në Belgjikë? Që 4 vite. Që 4 vite? A s'ke shku frikë? Po, shumë frikë. Shumë frikë, po hecë ku a shumë shpet. Atje po hecë pak ma shumë se këtu. Shumë shpet po hecë, po qëka t'i bëjsh? Ti ma sport asë nëndë. Po është një rrugë që s'nolit. Sa e mure vendimin në shku ngurbeti? Po, njëri po dhëtë me menu gjithmonë onën pozitive pak ma gjatë. Po dhëtë me menu pak ma gjatë për ata që pile për mas. Nisë më bëthë mija, tash kushtet pak ju aqë shumë të mira. Nuk është dhe ku me ditë shumë keqë, mirë po edhe mirë nuk më në shmi thonë. Shqo që pak deshtë i zotit thmi kom. Shola, falem derit me të krejtve, shola zotit kërdi vjepë. Mi po të i po sene, të i po kushte, të ardhmen e tyne, vështirë. Me një rrugë mi a dollë, u konë shumë vështirë, me qenë se dhe prindin e kam pensionisë, nona punën ende. Me një rrugë, shumë të loshe, shumë problem. Kështu që mu dha mundësia, edhe e prëvuve edhe për momentin jem atje. E vleti, që mërë këtë vendim? Po tash me njënë nënë ja ka vle, me njënë nënë jo. Se kur pelem venin tonë për shkon atje, nuk është mirë. Mi po për arsye financore për një jetë pak stabile, ja ka vle shumë. Edhe ja vle me dalë, me përvu, pse jo. Ja vle me dalë, me përvu, dikush do shtë ratuhet, dikush jo. Po mirë është me përvu, pse jo. Kjo rrugë s'nallet. Do më dhënë edhe Belgjë që të tamon Belgë, i mërzitet Belgjika, delë në Gjermani, shkon Zvicër, shkon dikon tjetër e ndranë. Si e ma sport, asë mëronë. Mirë është me prevu, ku ta gjo njeri, po prapë se prapë, me venin tënë është nuk rasuhet asë njërë. Mirë po, janë disa, ka njësë mu përmisum do kushte, mirë po do sigurime, do sene, dhe riso boza kryesore e shtetit, dhe riso një polit, ose një zjarfiks, ose një doktor që s'ko sigurim, deri të populota shkon gatë. E njerëzit shumica për lakmojnë qatë sigurim, pak me pos një jetë stabile. Se sot jetë u punu, nesa del për i punë e mirë, po me ty nuk miret kërkësh. A ki me hongër, a s'ki me hongër, a kothë mija me hongër, nuk miret me ty kërkësh. Në të thanë, shtetet evropiane, qatë patroni për i punë, ose e len, ose e smut, ko kush miret me ty. Sa do këtë do një ndim, të evë shtetet që me jek nuk të len. Njerëzit ma mërmenga që shumica qëtojnë të lakmu, pak ma shumë edhe që kjo është, që po dolin me shumicë. A më të bënë? A e tonë në familje atje? E ke marë fëmijën? Po, në fillim këmë shku vetë, mas një vjetë të gjyze këmë njësë procedurën e letra për fëmijë, këmë marë shoqën e këmë marë fëmijën, fëmija mirë, shkojnë në shkollë krejtë, shoqëja për momenti pa punë, sa fëmija vogër jam i qënë shkollë, jam i marë, aja ka punë ma shumë sena që punojmë. Mirë, për momentin mirë, fëmija në shkollë janë shumë mirë për shkojnë, për mësojnë, mirë është, mirë është shumë. A më ngojnë prindi pas ke këtu? Po. Sa e më ngojnë prindi? Kur të përcjallën si të mos për grubet? Sko komend kërë gjokë të. Kjo është ekstrem. Po, vijon. 2 mujë gjysë 3 mujë vijë. Zdo 3 mujë, minë maksimumi 3 mujë unë vijë. Njo, edhe këthejna, mirë po, tash me liberalizim, kësë petë, besoj edhe najdi dhe iso, e që dhe pak, shumë këtë shkurt, ba, në kima së 2 ove, 3 ove, ashtu që vinë, ndërko vinë, 1 mujë, 2 mujë, në është endër në punë, ajo është pak ma e fort, po, komë si para penzion e le punën, vinë, sa da ku da, 3 mujë me najtë atje, tani vinë ak nejna bashkë, qështu, po kësë metë, ma ngatë ma mirë. Me vatë ma mirë. Sa më gona jo përësia e prindëve, së tjetin? është shtirë me përshkru, se na që jemi jashtë në është ta
javdim nashta vlerën pak ma shumë. Se ti për shembull ai ki nashta i ki ende me jetë. Inshallah me jetë gjatë. Se ti qosh me ngjas i shatu. Je pak ma pozitiv. No, shumë më. Shtirë. Shtirë është. Apo kanë, s'po kanë. Smooth. Është pak, është rënë. Është rënë. Në si fëmi, e kemi për obligimin, po edhe nuk mune me dalë hakën i prindit të letë. Ja, o këtë suni delë kura, jo, është ato gjithë kënë e ti, nuk ka qëmit që pagunë. Ja, nuk ka qëmit që pagunë. Unë... Unë është... Jo, ta më puna, kjo është... Pse, nuk ka disha keqe. Unë është, nona e merë rrugën, e merë baba pensinë, të më thonu një të jatje dhe, i kom rrenit, i kom ku, kalon zoti bere qëtë bëllë, i kom si të në senet me aplicu dhe, i kam aplicu me ketë, po sot dhe këtë do prindë, thuj nej, mësë i blithë mive i okne, ose një por të rinirë, ose një por këpuqa, se unë i ablikë tu që e kom bli, i ka dhëmë kamirë, si, rëmështë, rëmështë. Në në alë briktoj ti blenë po, po, po. Ase që ka së gjeni me boni në në, edhe për fëmijën e juj. Unë këtë qoja në kuferin pëllat e marë. Ti isha që ju vlenë, dhe më thonë, nuk në aty në rënështë. Po, zhëllë në halal në i bojnë, zi. Sa e di ma atë të në shqiptarët kimetin të prindve na, sa i mi gjallë? Nuk javdim, nuk javdim shumë, jo. Derisoj kem gjallë, nuk po thonë që në këtë në zero që nuk javdina, javdina, a mi po... Ku qëkom për atë dujo, atër javdim vjetën ma shumë. Ah, ti kësha pas veç edhe një minutë, ose 5 minutë aku me to. Por momentin, ju edhe shumë, ju edhe shumë. Nuk javdim edhe shumë. Mirë po, tash, s'pëti, ka ndryshu jetë, ka ndryshu këtë senet, këtë u bu një jetë. S'pëti, me thonë, edhe këtu u bu jetë a gotës si në Evropë, thuj se qa drejtëm janë edhe këtu. Tash, si cilën apo punë të veta, s'ko ko, duhet me punu, po nuk është si përpara, ajo është e sigurt. O kësha lepë një mesaj për qëtë prind? Për mi? Për prind, për qëtë ata? Ti respektojmë, ashtë so mundëm, so ke mundësi, një fjollë të mirë, ose një gëzim e avonë, so të kemë gjallë, se dhe na dikure, dhe vetë jena prindë, dhe kena mu plokë, shola do zdo t'i ketë plokëm, edhe na atëherë kem qef me na respektu dikush, thmija me na dosht, po ishola na i bojnë halal, zi. Është për momentin shumë rënë është. Gjerëm, do shëndesh shumë ty, falim derit shumë për kuban që ndrave. Falim derit për juve. Shumë e samat mire. Falim derit. Për është net. Falim derit, me gjithë.